Në të gjithë botën meshkujt janë të prekur më shumë se sa femrat, dim tashmë që moshat e larta janë më të prekura dhe sidomos ata që kanë sëmundje bashkëshoqëruese. Ajo që nuk dim akoma dhe këtu na duhet që të mësojmë akoma është se pse në disa prej vendeve ku virusi po bëhet ku numrat po shtohen etj., po shohim se si ka një zbritje të moshës. Në fillim në vendet që ishin të prekura fillimisht ishte shumë e qartë që prekja ishte tek personat e moshës së tretë me sëmundje bashkëshoqëruese. Tani po shohim në vende të tjera persona që janë gjithmonë më të rinj dhe jo domosdoshmërisht me sëmundje bashkëshoqëruese. Kjo ndodh në Shqipëri, duke e krahasuar me Italinë. Çfarë ka sjell kjo pandemi ndryshe nga ato të tjerat që kanë pushtuar botën? Ajo që ka sjell kjo pandemi është nevoja masive për shërbime shumë të specializuara shëndetësore. Dhe për këtë arsye, strategjia më e mirë që është aplikuar deri tani është rrafshimi i kurbës së epidemisë. Pra që të mund ta shtrim në kohë dhe ta zbusim nevojën në mënyrë që kapacitetet aktuale që kemi të mund të përballojnë nevojën. Vaksina është një nxjerrja e një vaksine është një proces shkencor. Nuk varet nga asnjë sasia e parave që janë në dispozicion, edhe as nga mungesa apo pasja e një vullneti më të madh. Është një proces shumë i mirëfill shkencor, shkelja e të cilit do të vëri në rrezik cilësinë e procesit dhe cilësinë e produktit që realizon ai proces. Normalisht realizimi i një vaksine kërkon 12 deri në 18 muaj kohë. Sigurisht ka shumë optimizëm ndërkohë dhe ka shumë përpjekje që vaksina të bëhet më shpejt se kaq. Në qoftë se kjo do të arrihet do të jetë një gjë shumë e madhe dhe shumë e bukur për njerëzimin, por duhet jemi të përgatitur që proceset për të pasur produkte cilësore dhe të besueshme, na duhet që të respektojmë gjithashtu edhe proceset shkencore që e realizojnë, që e mundësojnë produktin. Si mjeke psikiatre, kjo periudhë izolimi, të paktën Shqipëria është izoluar prej 29 ditësh, të gjë ka bërë dhe shteti fqinj Italia, edhe vende të tjera. Sjell probleme, do na jepni disa këshilla për shqiptarët. Dhe kemi ne